E parë, domethënë nuk ke nuk ke ndaj ndaj dallim. Viki. Ah, po, Viki Kristina Barcelona. Jo, ish kolegët tonë, Viktorin edhe Blerimin, të cilët kanë hy nga pozita e analistit në kësi, është shumë mirë, ja kom uru. Ja kom uru me një status dhe ja uroj. Qysh ta në objektiv? Shpresoj që Çudit. Jo, shpresoj që të kalojnë, jo, sepse besoj që kanë ban, kanë kapacitet ta luajnë rolin e deputetit. E që thashin krejt çdo gjë të mundshme, analista kundër po, Vetëvendosjes. Ajo që është interesant është që kanë pozicione. Kanë fol mirë i kanë jo. marrë. Nëse lejoni. Ata Vetëvendosja pas ke marrë. Shumë ti në tjetër kalon. Po, po. Zot Runa. Po, po pozicionet e tyre në listë. Unë e kam kalu këtë provë, kur ma kanë marrë Armend Mujën. Apo dëgjoni ja po, po. Felu. Viktori edhe Muja pasha zot. E, qetësi. Viktori edhe Blerimi domethënë kanë pozicion më të ulët në listë. Do të do të kisha prit të jenë në 50-shin e parë, si do, por jo naj gjë, po nuk luan ai rol të madh. Sido qoftë, hyrja e tyre është interesant, kanë hyrë përmes listës Guxo. Po këta besoj kanë mendoj që mendoj që duhet me sqaru pse ka ndodhur kjo. Çka jam ty po. ty pasi hipotezë. Do thot Besoj që e kapin këta kanë 19. O Lirim, apo më lën më fol? Po kërkoj ndjesë, se ishte pjesë interesante. Do thot pse kanë hyrë me listën Guxo? Besoj që të dytë janë më shumë Aktivistë janë dy ma shumë ka Lëvizja Vetëvendosje se ndoj ndoj lidhje të veçantë me listën Guxo. Mendoj që është praktike arsyeja pse kanë hi nga Guxo, sepse po të ishin nga VV-ja. Jo, presioni është i jashtëzakonshëm në listën e VV-së nga.